Largë syri të opinionit dhe pranisë së medjave, këto dit për zhvillohet edhe një njarje madhe që për Kosovën dhe ushtrinë e saj po cilësot historike. Ma djesot, Kryeministri Albin Kurti publikoj fotografi nga stërvitja e forcës o sigurisë e Kosovës që për kra ushtrisë amerikane po zhvillohet në kuadrë të Defender Europe 2021. Kurti tha se për të paron herë, Kosova po shërben si vend pritës i një ushtrimi të uthequr nga ushtria amerikane. A i deklaroj se ushtarët e fsk po shfaqin për qeverave të FSK-s u deklarua edhe Ministri Mbrojtjes Armen i cili tas se Kosova dhe forta e saj dëshmojnë fuqishëm partneritetin e ngusht dhe të përherëshëm me shtetet e bashkuarat e Amerikë.